Kryeministri Edi Rama u takua ditën e djeshme me të ngarkuarin me punë të SBA-ve në Tiranë David Wisner. Ata diskutuan partneritetin e ngushtë të vendeve tona në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, veçanërisht për Ukrainën, si dhe rëndësinë e mbështetjes së rinisë shqiptare. Ajo që ka rënë sy ishte se tedera e zyrës Ramës është edhe një shalqi. Këtë fakt e ka komentuar edhe deputeti socialist Erjon Braçe. Shalqini në front shpëtoi sezonin e bujqve këtë verë, meriton të vihet në vitrinë, shkruan Braçe në rrjetet sociale.